Doctor. Ama se ti kofi se ti. Menova që me Sevdin janë dyshin në ëndërr, menova. Se pese si. Sec. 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 Këqyre që të zi, a që sa mirë? Që shmë më qetë të trupi kërë po më qetë, se kena nevoj me bo muhabet. A dhe që so, s'kena... Qa u je kasin së? Çka kë mos respekt, çdo kështu me asi. Kena nevojë ta burri grujena. Me bo një muhabet në era të shka, unë jam e ndishme, kam nevojë në erë një fjalë të mirë. Kena nevojë në femnat për respekt. Fol. Prima. Fol dhe fol. Se shkoj vera. Shkoj. E tani vjen vjeshta. Vjen. E tani vjen dimri me borë. Unë me ashesh ku kanë me shu Zahidin bismillah. Me kanë ki me shku me e marrë. Shku. Sheq, e liberalizimi i vizave ka mu pasi. Jo. E Mitrovica, e jo na. Jo na. Sheq, në në lexe gazetën, ma misër për shkë për rastësengin. Oj kundra të zeza, haj haj qerapat me vegza. Hajt themra një shile, o themra një shil. Se po vjen jaroni, o, mu ka bo të vdil. U ty bele kom njofte, o, Mëra shtina not, më harroj sa hotin, e prona e pruna not. Mirë mëngjes, miq. O, mirë mëngjes e i motra, mujt? Ko ke qu herët, a pushove? O, Allah, je që më qu herët, po para knusit. Kom pushu, jem knaqë edhe me thonë drejt, edhe u gëzova që po dal, po edhe diqysh shpirti mu idhnue që p'ju la juve. Hajt mirë që vjen apet vizit. A jeni nesër këto për eme, a punoni nesër? Po. E, qyre, po ta qef bile kaj kafe me pije. S'ki nevoj më ngut, miq. Jo, vallahi që më të gut, po qyre kena lëndë muhabete, motra. Jo, veç jeni motra. Po dhe që jeni motra medicinale, kam respekt e po ta qef një kingjë me hongër bashkë. E kur do një që keni kohë, s'ja prishi. A vjen dikush me ju marrë, miq? Një kusheri jami, po. Vjen një farë që më morë. O, faleminderit, o të lumshin dukur se vallahi, ma knaq loshkën e shpirtit veç kur pjo shoh. O, më së poshtë zotit. Që, miq? Po pse po po është e lashe? E, Maria Argan, vallahi, bash po mërzitna. E, ku është ky Rahmani? Këto e kemi lëshu herët, ka dalë mëngjes. Kur mëre? Sot a? Sot po. Vallahi, çudi se ky... A din, që as pa u përshëndet, as po bo aki dhe ka harrose. E, o Jorgan, nësëm po donë edhe me thonë drejt. Faleminderit. Hajde. E, hajde, ditën e mirë. Hajde, ja te ti, ja. Faleminderit shumë, o, ditën e mirë e dhomë. E, ajnë jo, jo. Çfarë gjumi të raun? O, malet e shllungës! Dhe ju, lisat e cengit! Fushat e gjana me lule! U, Nuk kam të vend ditë natë. Kur të qaj sa një në qënes! Khatale bre inxhe man mos më ço qështu njeri prej gjumit se trauma je kam shkakton. A tuta? Po të pret, sheqa me shku me morë Saitin në spital. Hajde që po në gati. Qa qëta që çfarë? Që që po tëm? Që po tëm ceng? Se nuk bën me prit të sheqa, se me bën me prit sheqa po nervos. Po një, Okej, veç tash po vi qëtash. një herë unë jam vanu 2 minuta, u pat po sheqa shumë nervos. E të trupi jam që ka i. Sa inxhe man atë ka reja? Më ka njëkë, vishtë më kishë zonë, më kishë mytë. Okej, okej, që po vish, na po vi. A na që s'po të kësirë, hajtë. O inxhe man, në këtë rast, sy dush mi mshele, jo vesht. A? Në këtë rast, inxhe man, sy dush mi mshele, jo vesht. A në bo, hajtë. Një, dy, tri, katër, pesë, shtatë, tetë, nëntë, po. Uj. Hajde, shlu, hajde, po në kote se... Shesha të mytë, shpejt. Da ku... Hajde, hajde. Qa debele. Sajt nuk kam nevojë njerë për pare, po kur të vynë, ti lypje. Mirë mëngjes, Gjiman. A ke flajt, a ke pushu? Mirë, mirë, pa shumë mizën. Po ti me mizën a flajtë, a pushove, a për në jondra. E, jo, po, jo, ma Gjiman, një dark, dark, keq, po qënë qenë, e Gjiman. A, një pasha mizën, hajt, hajt, se shë, rahat, mirë, shumë. Mirë mëngjes, o Gjiman, a je lodh, a ke pushu, qysh je, a je mirë, qa ka naj sen, a, më, a është mirë? Mirë shumë, dof mirë, ul. Të lynë mi që aty. Thanks. Po, s'më thoni. Po dhe po je ik, po. Hajde se sa si është puna jote. O, vjerrë jem, pifsha ujë për shnet. Uh. Oh, oh, oh. Avni? Ah, Gjyli. Qysh je, qysh jam, po, po. Avnia, jo, jo, jo bre një farë punëtori, një farë punëtori bashës që aty, po. Po, po, hajde, hajde, hajde se n'shpi jam, po, hajde. Hajde, Gjyli, hajde, hajde. O të hoshin 700. Fal, Avni. Aj, Gjyl. Aj, sho që jam. Po, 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 këtu kam, këtu kam kafe, hajde, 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 hajde se po të pres, hajde. Jo, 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 kurgjo, hajt. Veç pak, se vdije rën lidhje, veç pak se më të vish. A se vdije se veç pak se kesh të vish. Nga, a ko nevoj me të pru diçka si tash po vite te, apo një? O i ti që këm kallëzu gjithë shka, po dhe me kom të kallëzu ti gjithë shka. Veç pe pres me shku sheqa, edhe me nërë po vite ti. Veç pak, sheqa po më thira të nimi, tu. Gjylo! Po ku i ke? Po të shesha. Sheqa, ko shtu nga? Ja kanë qitë kryt. A t'ja vë një hap? Një anor. Është ndresh në pak qysh se kom t'i dhënë do fjallë. Shumë seriosisht. Përshis. Gjyl, Po shesh. shpesh. Edhe zotin, qka kom bo. Qaq mirë. Që më ka shpërbly me ty? Oj krijes, që i hargjon frymë. Ona? More ti që nuk je, as njeri, e as kofsh. Po për i kre, të këtjerë me ngishta, jeni peshk. More peshk e thonë pak, je siren. Po si më një herë? Ona? Si më Si? Shesh, ma fjallë të mira. Levrete bishtin pak, levrete. Bre, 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 bre. S'kom një ma të qa të fërë, se qa fërë. Të qitë herë për gojë, se në ravaz. Po, dhe, po. A më nërë? Nalë, gjysh. Hajde ti. Lumi unë për ty më gjysh. O, dhe lumi unë për ty. A më beson që nuk po muj me të najtë karshi. Mos po luaj krejt. Mos po të ranuna krejt. Jo, shirë ti je shumë mirë, për që atë kom thomë si shti vetë stres. Se me të rroj nuk kanë gjyllë dalin për kësaj bukurie. Unë po shkoj për marrë Sahitin. Spital, e ti, se di a fluturon, a noton, se asun s'pe di mo, çfarë krije se je. O, dhe flutura jo në të i për ti krejti, ma. Qa ashtu i krijes e pa definume. Ata, za. A që mam po të pres jashtën. Shtu, mos harro me pi hapin. O, nërshis. Po shkoj dhe unë. A në ti po shkana? Pse s'të dua deri në vdekje? Qa fjalë si shkrimtar me ka. Ja, dhe mu që di, ja pasha zotin, s'kisha besu që dal pi spitalit mërzitshëm, ha? E qaq shumë jam knaq me juve, hala më rreke. Po më keni bo respekt, faleminderit shumë si o harroj. A, a jeni të lira me pi naj kafe? Ja miq, faleminderit shumë, po kemi shumë punë. Po që, që doni këshëm hongër një drekë sot? Pasha zotin me gjithë jam. Se qëre, edhe ishi punëtore, edhe ju lumë shëndur, se pare me jam keni këshyrë si plumi, si guguta. Kuku, kuku, veç bëjsh. Më keni knaqin po zjen. Nga këtu dahen rrugë këtu, na? Ishte kënaqësi për tënë ata infuzion që e kom marrë, për atë energji të bukur që ma keni jep, më keni jep disa shikime shpirtërore që përnime jam knaq. Më keni shtu hala një farë e, e rinie që në është ma keni jep, po më doket vetja 18 vjeçar. Mos ju vonoj, kalofshi Ditën e mirë, miq. Faleminderit. I në kësi durve jera. Kalofshi mirë, po mirë mirë shumë. Rrnofshi, ja. Qyre, me ju thonë drejt, qef po kam me nejt, po pa e sos dorën në shparet, me qëllim veç marrë me pi kafe me ju pa selam. Kalofshi mirë. Ditën e mirë. Po i type, këtë në herë thëshim, unë e pe di çfarë budalle për shka këne. Po çfarë Sheqo! Sahit, Klisi, eu, erdh si vera, Po ku je, o shet? Këdal, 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 mos trum hozi. Ku është po më trum hozi? Ka dole, vlla. Qol, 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 Jo be, o shet. Qol, qol, po të tham. O, faleminderit shumë. Qysh je? A je mirë? Qa? A keni mujt? Sa ho mirë? Vallahi mirë, aha gjo. Po e ra, të kohë, po të shoh shumë mirë. Mu mërzita, u mërzita? Po, vallahi u mërzita. Me të kallzu drejt, u mërzita. Po? Unë kam prit mirë, e kom kalu mirë, po ta qef me nejtë edhe një javë. Po, Qa po thuaj? S'më pranu, U mërzite që lëshuna? Po, vallahi. Unë kishe u mërzite ty najtë, është që u gëzove që erdhe në shpi. Aj, zot, ja, e pufte. E, ce, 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 në Jo, jo, shesh, pasha zotin, jo. Jo, pe dhezi i cigare, se më ka marrë molli me dhezi i cigare. Shpesa i sot ule pe shpitolit, po merë frymë ngiju një herë tani dhe A pe dhezi? Po, jo se pio njerëz. Haj, zot, ja, hajre, boftë. Gam, po i në kërë, po të presh, Allah ile mos e s'ka, dy tre tima, hiq e zhigu në Ani, mes. ani, shesh, e, është unë. Hajde, mos o dul pe shpitali. Zoti, hajre, boftë. Ani, shesh, ani, pe u gëzëfsh. Ej, Gotu. Që më një, shesh? Po, plisiman. Që po bën torë ashtu? A i ke gjetë paret? O, plisiman... Qa plisiman, e? Venin e kom rrotullu krejt gjithka, po s'mo isha mi gjetë. A je normal beti? Qysh s'i ke gjetë? A thash mirë, lypi mirë nër dyshek. Po, nashta... Ku i ke lënë paret? Po, s'pe di, jo... Qyre, unë në spital kesh, po nuk kesh që jem budall. Paret ku i ke lënë? O, plisiman, ka dal. O, plisiman, po supozoj që në spital mundet me ndodhë edhe ajo. po, Ngrani shumë- ti mos më plas. O, Se pi o njerëz. Mirë, mirë. Ma plasat. Qesh, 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 me herë. O, Sahit, ku të bëre? Hajde, hajde. Shtyja nej. Modelet më të reja të qeramikës dhe sanitarisë i gjeni në sallonin e qeramikës Demaj. Elegancë, kualitet të pakrahasueshëm. Po shku kena me shku që aty ku na ke marrë vlla. Imagjinatën tuaj ne O ti taksist, ja, graj, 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 graj veç drejti. Graj unë të kallzoj ku. Sheq, po shkojmë një farë veni se e kam një farë befasie. A leme çfarë befasie, lla i Zajt, po shkojmë në shtëpi pak me të mut vet, po shkojmë tani shkojmë ka dush. Leme me befasi këtu je bo si si ai shtrumpfi, befasi. Po sheq, ngam ngote Sahitin, kur thëm befasi se aja punë nuk pret sheq. Po ani bre Zahit, s'ta prish dy vllon, në qoftë se duhet edhe në xhenem shkojmë, po u lodhe mu kry. Që të kallzon ky ka po shkojmë. Po ti taksist, grahi rrugës të rrehne e gruas të krehne kur mos e doj. Që Që ne veç një zem për to që Sahiti. Jeta është e lumtur kur atë e gëzon, por është e hidhur kur ajo të mundon. Maj men këto fjalë, Miradije. Sa i të fjalë të urta për fëllore. U është lung. Po A jetë mësu ti? Ka pak. Mëso sene, mëso, shkruj. Kur s'ta pash iPhone-in të shkru sene. A për me po kështu, cullakane, po. Po, po, mu që rrush, ashtu pa lidhje. Po të resh i rinin të hongë se... Unë e menjëherë kësha shkru këtë fjali. Që pe shkruj plisiman? Jo e mon men. Jeta është e lumtur kur atë gëzon, por është e hidhur kur ajo të mundon. Mirë, po. E merr vesh ti ndaj ditë tjetër kur të rritesh. A është edhe anglisht? Shelegojnë. E anglisht. Anglisht, gjermanisht e di. Mua, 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 mua. Lale, Gji, lale. O, s'po më mundon se më kanë qenë rusit në të po. Ta kum pru të mish të bardh konsolit, me ta po për hajr. Për hajr, për çka maj? Shpirë më që ta kalon vjerri. Mashallah pas ke investu, a? Hajde, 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 pina kafe, hajde. Hec, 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 hec. Hec. Hajde. Po dalë që të është. Ka më shumë. E kom një dy minutë punë, thera me here. Aj më shumë anova, i se me atëm qëtu. E jo, Agjiman. Agjiman, Po, Loj. e kom nevojën e vogël. Me qa me të bëhë miqën, e jetën ma ke pasunu me këtë informacion. O të rokun se ku morën me vete, e kum nevojën e vogël. Po, fal Agjiman, po thash ves ta kqyrja vonome edhe shumë, a Po qa pe dia i dha dy minuta, qa pe dia vonome. A shumë e kija? Shumë, Agjiman, s'më pe maj. Allah i boll keqe, se pasha shpirtin e nonës kur të monë që shto kiselina, këtë ka qurrela ti sari. Edhe të kërse trut. Për një me e Po kija? për një me avallahe. Shkova! E po dolla i më sërë, që si lepër. Për, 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 për. Zot, o zot. Lana. Ajni mira u lath. Përshëndetje Mirita. Mirita, ajni mirë. Mirë, faleminderit. A u ladh? Ka pak. Si je? Mirë, faleminderit. Familjen vet? Mirë, mirë. Me holle me derte? Mirë, gjitha. Puna po ko? Po, po, mirë, faleminderit. Rënafsh. Jo, çka mund të ndihmoj? Ë, lhaba nxije, ajna, më fal, ë, se jetë jashtë. Në rregull, sa jam. E kam një shok, ë, e kena bo një farë biznisi. Vërtet e kum ble një shtëpi prej tina. Okej, gëzofshi. Faleminderit shumë. E, me, me qatë harq, ai ka porosi dhe mobile këto të jonë Dream Home, edhe unë e veç erdha me i marrë. Në rregull, është vetëm emrin e porosisë lutem. Për porosi, s'më ka jep një farë letre, veç emrin e tina. Emrin e tij lutem. Ë, Rahman Dera. Rahman. Vetëm pak të shikoj porosinë dhe I ka të pagu me krejt. Në rregull është. A i bini me kamion, po? Po, po, i bini. Faleminderit shumë. Hajt, qyre po të pres, po. Në rregull, faleminderit. Rrnofsh. Zotri, Po. kontrollova listën e porosive, po porosi me emrin Ramon Dera, po më vjen keq nuk ka. A këshyre mirë? Tri herë kontrollova. Wallahi quhet. A di qysh, ë, më garantosh në farë keq kuptimi, po unë e flas me të në telefon e vepro apet. S'ka problem, hiç lutem. Allah ile ma bë Allah. Jo, të lutem, s'ka problem. A, a më shumë ma pështjell sa, se Po, patjetër. më pëlqej me dushk. Në rregull, patjetër. Te arka bën pagesën. Ani, faleminderit shumë. Shpia tepër e mirë, tepër e mirë. Haj, me të remë, s'është njëra po që e ardhi, a? Jo, po ndryshe pe këshyri tash kur pe di që është e jotja shpia. Jo, po. Qa ka të re? Sen ty be. Kush është Avnia? Po, a të ka dhëmë me telefon? Ja, sa s'më ka dhëmë në telefon. Kështu në janë sy se vdje? T'ja po më nënë që gjyllë se iknë i sana? Hmm? Erën për janë, ka zëmë kush Avnia? Po, dreqit hongë se pitesën, shefi se. Po, që është? Po, qëre, Gjyla, Avnia është një burr. A o burra a djalë? Pak a si, pak si. Veç halo, kur gjë seriozisht me të. Mm. Mm. Mm, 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 mm. Qa po thu, e ku është tash? Po, garan punë është. Oh, çfarë na tha klike? Ai dy ndrima po i po lajka. Je një. Një e gjysë. Sen s'ti ke dhe ti i dreq. Ku është lung, ku met bret? Ku është lunga? U e pas ke maru pasha shpirtin. Marë po there, më në telefon. Po shkoj, tha, o nevojën, nevojën e kom, thash veç me, me oturak me të ardhë për më ropa. Pasha zotin, kisha po mas Po si nevojë e pulës. Po dolla i dreqit. Qoran, s'kom po ma qoran. Ha, o instalacion. Po ku je bre miq, ku mete? Budalla i dreqit. O, shezi, vete, vete thuj, a e kom kerrin që aty ku e kom pas? Po vetë Sahiti po thot, a kom kerrin që aty ku e kom pas? Po, po thot që aty. E qelsa thuj, a mi ke lon që aty ku i kom lon? E po, po vetë Sahiti thot, po thot qelsat, a mi ke lon që aty ku i kom lon? Mirë, po thot ti kom jap ty. Kujna ty? Ty. Qysh bre mu, thuj? Qysh bre mu, po thot. Ty dhe ty? A je bre budallë, qysh mue? Mu? Aha, mu, mu. A ty ti ka e pa? Mu, mu mi pas ka. A, përse je dhe mbarë me shtina, Allah po, ile. po. Ja, ja, mirë, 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 shlung, po një mos marrë vesh, një keq kuptim i vogël. E çfarë qëro? E ngom ti, mëre, mos mu bati mu avanturist e turist, mu më shëtit nëpër qendra, anite, po hup. e, mëre, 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 instalacioni, nevoja pulës. Hajt, hajt. Po qysh të kallza që e ki qelca të sheq? Pa se desha dhe ty, mu, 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 ty, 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 mu, habita, qa pe di. Po dhe, ka ndërtu e ka më ja, ka më Po vallahi, sheq ndërtim, po aplohen sa dush. Sha shpirtin e nësë masi që u bua që ka ambasadë që tash. Më rahat o puna. Ja, më ndërtu, kë ka ndërtu boll veç edhe bërllok boll, vallahi. Qa, kemi po në reshët, në reshët, ka dalë dole. Si e mësu unë e vallahi, e mësu në Gjermani ajri i paq këtu pak, pak ploni po të mytë. Po dhe, po, po, tash, kemi bo, kërët që se. Edhe shumë bira be taksist. A, mirë, po. Kështu, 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 që ashtu e kene edhe një kafe, ma një mire shumë, ditën e mire, po. Shnash, rruga marë. Veç ka dole se, e veç ka udhë me të pa ushtru. Faleminderit se na ke pru si me për ujë, vallaj. Hajde. Ah, qa u ke qove, qa ki? Qa ki, mëre, au, as je mira? Le bre shesh, po zotin, a pe be që kish bo kerret be shesh? A e pe kerret që kish bo? Alo me kerri jetë ju mora? A ma më plas be shesh, mos m'ja lon kur në dorë, po zotin. Po s'ki qa me plasu që është zotit që vetë hajtë shnosh rahat, ki e dole për spitali mirë, o hajtë lese kerrin ndreqe, ta qaj e ta ndreqe, e ta rahatoj e lehat kerrë Ja bre shesh, se s'ki nevojë, se kam e mirë se në tem, po bane të lashe, do të me thirë tash. Kam mirë se në tem Zvicrën e. Zvicër mjeshtrin, halal. Wallahi, sonde, sonde ku me nis. Po ta ndreqi mëre këtu? Jo bre se kam një farë shokin, farë Alban Veseli në Zvicër. Allo, e, guten Tag. Wie geht's, Alban? Ich bin Chuck Norrisi. Sa e të lisi në telefon, qysh je? Ngom, a i pe fotot? E, sonte po ta nisi kerrin kismet zotit e ndreqma. Hini komplet në një ngjyrë. Vete, vete, që shokua në Zvicër? Ani, danke vielmal. Shokua. Që shokua po vetni kush jemi? A ju kolbi shi, jo? Hajt. Pas ka me orë Hajde, të fola, të fola agimit. Hajt. Tong. Hajt, se që za, që u rahatu edhe kjo punë. Shesh, shesh, shesh. Hajde veç pak me mu qëto se kam pak punë. E s'bre se me të mu dhe tu së rëllot? Hajde shesh. Ej, o ti. Materiale, s'mos më nalë para shpijave të hollkut, thua se s'ka kuptim poshë zotin, ec, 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 ec. O, shes, e vre poshë zotin, rri rahat. Qa ki more? A e hollkit është, a? Po e hollkut, po e kujna. O, shes, bëma për herë, o, lokum. Po shpia jem është, a shes. Po që të shpia kum ble. E ke ble? Po, pasha zotin. Kjo, me sytë letë më mushë. Hajde për herë të ku vlla, po më rohë kërjes, bese se pas na prit, hajde për herë. O, herë pasho vlla, po të dashta me ta bo befasi. Ani mirë, bo. E, she, që si kjo është shta, kum ble komplet, dhe më thonë 8 ari o barikade, ma pa i kom një 6 ari, shpia është 22 me, me 12. Qa po thu, bre? Alla ila po i më ngën e se në shes. Kështu është, e me detaj, shpi si Zvizër. Jo, lloj sens po i mungoj ka. Jo, lloj diçka po. Lloj veç rob të shpis, me i po fëmin të lujt. Jo, jo, shes, jo. Këtu hin hajnit këput. Këtu duhet kamerat besa security me të bo rrosh këtu. Edhe si farë gjembat këforit, va, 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 që kur të hin hajni bu shkallavit. Jo, për ata ti ki standardet e nalta të Evropës, pa të mungon edhe i hë molle këtu me betonat, me di. Kismet zotit helikopterski, prrrr, të raka të. Edhe helikopteri, E, edhe për shes. E, Hajde, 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 bujrum, hajde. Për herë të koftë edhe njerë, vlla. Hajde, pa shes. Hajde, jo, hintesi, zë shpi, hajde Kismet zotit të kur vjen, ki me pas alarmin, tak, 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 edhe kodin. Hajde, për herë të koftë. Hajde, pas. Hajde.